Qëllimin e mirë e gjen. Kur jemi te, po më nejte këto ndalesat edhe te këto haramat, a është haram hoqë shpesh me shku, po më nej, ose me shku, me vizitu qendrat e masazhit? Gjo, Islami ka një parim shumë interesant. Çdo gjë që nuk bie ndesh me fen dhe me besimin lejohet që të bëhet. A bie ndesh për shembull një femër me nxjesh një moshkull? Jo, ne kemi, këtu pastaj vin kufizimet, Nëse është, domethënë le të themi brenda halalit, lejohet, ama nëse ka haram, nuk lejohet. Kështu që ai rasti që përmendet është haram i ndaluar. Burrat kanë drejt me. Po. Pa problema. Po. Na e ke që të zezë. Jo me në ashtyp gratë, jo. Kur qish në gëma. E përmi.